Tereza ka qenë një ndër lajmet më të trishta në atë periudhë të luftës me COVID-19. Humbja e tij, tërësisht e parakohshme duke ushtruar profesionin në kushtet e pandemisë, ishte një dhimbje e madhe për familjen, për miqt, por edhe për sistemin shëndetësor, që humbi një mjek të përgatitur e një profesionist të spikatur. Sot japim statusin të fëmijëve në përkujdesje të Republikës, 2 fëmijëve të mitur të doktor Bledit, Vivian dhe Akil Nini. Me mirënjohjen për vlerësimin për veprën e çmuar të babait tyre që humbi jetën nga COVID-19. Vivian, Akil. Ops. Mjekut. Merë. Ipe. Merë. Hajde të mbaj unë, mos ki frikë. Mbaj mjekut. Sot i kryeministër, se jam ministre e shëndetësisë, ju falenderojmë nga zemra për vlerësimin për Bledin. Kush e njoh Bledin, Bledi ishte unik në çdo gjë që bënte. Dhe gjithashtu ju falenderojmë për mbështetjen ndaj nesh. Faleminderit.